Kjo është rruga që lidh lagjin e re të qytetit të Bulqizës me rrugën e Arbrit. Prej afro 2 vitesh, ky segment ka pasur një çdim të konsiderueshëm, duke u kthyer në burim aksidentesh për drejtuesit e automjeteve. Pjesa e dëmtuar e rrugës lidhet me faktin e rrëshitjes masive të tokës, e cila ka përfshirë edhe banesat. Banorët janë shprehur vazhdimisht se fenomeni ka nisur me ndërtimin e trasesë së rrugës së Arbrit, ndërsa mungesa e kanaleve kulluese ka bërë që toka të rrëshqasë në një sipërfaqe të madhe, duke përfshirë edhe rrugën asfaltuar që lidh lagjin e re dhe shërben si unas mes dy lagjeve të Pulqizës. Drejtuesit e mjeteve shprehen se çdimi i këtij segmenti është kthyer në burim aksidentesh, sidomos për ata që nuk e dinë që ekziston një gjë e tillë në të. Një tjetër problematik është se automjetet që shkojnë drejt Pulqizës futen në sens të kundërt, duke u bërë rrezik për karambol me mjetet e tjera. Problema për gjithë tas, po gati i vitet i vitet gjysmë. Kaca ka për zot. Shumë problem. Po makinat e vogla, të si gomina, gjona, to janë ato taksat tona që i paguim ne dhe nuk vetë dorë. Ka gati 2 vjetë kjo punë që, që me qenë natë e thy qafën këtu, po qenë natë nuk e shef. Du të merën pa tjetër, pa tjetër du të merën. Ose mos u merë taksa mua dhe... Drejtuesit e mjeteve kërkojnë që të ndërhyjë dhe të zgjidhet ky problem, pasi po ju shkakton edhe dëmtime të automjeteve të tyre.